me një akt ku shteti në zbatim të saj strategjie që po them unë, veproi dhe për herë të parë un pa shtetin mbi krimin, shtetin mbi krimin. Po. Pra un pash policin mbi kriminalin. Dhe nëse do ta dish, për mua Ilir Meta është kriminal, është kreu e një grupi kriminal që do shkatrohet. Sepse është një nga shtyllat që ka mbajtur peng Shqipërinë. Penga tjetër është Sali Berisha dhe pengun tjetër e ka dhënë Partia Socialiste, po më po dhënë Partia Socialiste. Sepse Shqipëria është kapur nga këto kulla të mbuluara nga kupertur politike dhe ne të gjithë jemi të pafuqishëm për gjë. Sepse në media që ta dish ti, jemi ne që na akuzojnë, po janë dhe ata që paguën për t'i mbrojtur ata. Dhe këtu fillon ai betejë që ne zirremi në media. Zirremi në media ne. Pse? Se jemi të paguar të dy palët. Un paguam për t'i mbrojtur kaj, dhe çfarë ndodh tani? Ndodh që këta individ 30 vjet ne i kemi patur në krye. Se ne i kemi mbrojtur ata. Se ne jemi futur në proceset elektorale të tyre për t'u bërë kandidat të tyre. Ne kemi qenë, s'ka që njëri tjetër. Ne kemi dalë media dhe kemi thënë, këti po i cënohet e drejta. I cënohet e drejta Ilir Meta se e ka arrestoj policia. Po ne të gjithë shive 85% e kej që t'arrestohet. Dhe ne tani dalim një cënohet drejta atia. Dhe kur vinë më gjyq, nuk del njëri dhe në debatet tona, nuk del njëri të thotë mërzëtri. Urdhri arrestit që e dhënë është më seriozi, nuk është mënyra si u arrestua. Dhe ti më thua po diskuton Metën. Okej. Jo, më nuk po diskutoj fare Metën. Çurbja tani. Ti më futet. Se për Metën. Çurbja do të shkatërrohet gjithë struktura. Ore, mos e individualizoni procesin. Tani një sekond tani më përmend Ilir Metën dhe tani më thua çurben. Kjo ishte përgjigje. Po pra, kemi një rast. Ilir Meta është kreu i kupolit zonj. Po pra, bashkë Ilir Meta, jo. Ilir Meta është kreu i kupolit. Sali Berisha është kreu i kupolit. Tani i kupolit së kujt? Kriminale ta thash 10 herë, i shtyllësh kriminale. Çfarë do të them tutje? Për korrupsion, se më shumë se kriminale. Ore, nuk është, ore edhe një herë, nuk është kriminale. Ne kemi 21 janarin për ta diskutuar. Të lutem tani, ja, 21 janari është pjesë e skemës kriminale. Ke vrasjen të Renzojnë. Ke zhdukje. Ke zhdukje Renzi Hoxha si tu zhduk. Ke vrasje. Skemat kriminale, këto grupe kriminale që kanë këto kupola që tash janë arrestuar dhe do të shkrihen nga Shqipëria, kanë në cilin e tyre zhdukje njerëz, vrasje. Vrasje, por ne nuk kemi guxuar t'i themi, sepse sistemi drejtësisë në momentin ku ngritë kokën, ballafaqohej me këta. Okay. Dhe mirëte atë rezultatin 15-0, 16-0, rezultat që ne të gjithë e shihni korrupsion pastër, 16-0 sistemi drejtësisë. Pse? E terrorizonin këta. Dhe tani që shteti, që në unë e shof me një suport fuqishëm nga Amerikanët, me një suport fuqishëm të spaku, ku ke prezente policinë, është policia atje në aksion, nuk është spaku, pra ne thashtu kështë, por është GKKO-ja, që është sistem drejtësie në aksion. Pra ne sot, në këtë moment, po prezentojemi me një strukturë e cila po kryen një mision fisnik që ne të gjithë duhet të mbështesim në këtë moment. Okay. Edhe po u cënu disi e drejta e dikujt. Sepse kur futen në background të ti, jo mërë jo, për okay, përsen, pra, që sistemi joni drejsis, okay. Ka një vit e gjysëm, që Berishën po e trajton me dignitetin e një të pandehur, okay, dhe me nuk ato të gjitha të drejta që i takojnë të drejsis. Okay. Ne ngrem tani, këta njerës do trajtojnë me të drejta të ishte të mërë. Po, ashtu po trajtojnë. Në regull. Akuza është akuz, procesi ligjor është procesi ligjor. E kuptova. Do të prejnë që i të lutem rastit çurbja? Për herë të parë nuk kemi vetëm korrupsionin, kemi element kriminal. Do bëj një parantezë këtë normale dhe këtë qetë, që unë jam i bindur që pavarësisht politizimeve dhe bipolarizimit të politikës pro dhe kundra, drejtësia në të gjitha shkallët do ta bëjë punën e vetë, sepse është e monitoruar nga partnerët tonë strategjik dhe evropian. Dhe se cili do t'i japë hakun. Koha do të provojë se sa krime ka bërë njëri dhe sa krime ka bërë tjetër. Ju hodhët parës një pyetje shumë interesante që ai bëhet presion spakut dhe kush quhet presion. Kjo kërkon analizë nga psikolog dhe ekspertë